Përshëndetje të nderuar televizionistë, jemi së bashku me intervistën e radhës në ekranin e servisit publik. Nuk kam menduar se pas 12 vite provoj punën në gazetari sërish do të bisedoj për çështjen e lustrimit në vend, sidomos për nevojën e vërtet nëse duhet të kishim lustrim ose jo, për ata se kush është viktimë e kush bashkëpunëtor të ish sistemit komunist. Për aktualizimin e çështjes së lustrimit, gjithsesisht për propozim ligjin e ri të Ministrisë së Drejtësisë për të shfaqizuar të gjitha aktet nënligjore dhe vendimet që kanë dalur në bazë të ligjit për lustrim në Komisionin për Verifikimin e Fakteve, bashkëbisedojmë me zëvendës kryetarin e Komisionit për Verifikimin e Fakteve, Hasan Luma. Mirë se takohemi, faleminderit që pranuat ftesën në TVM2 për herë të parë. Faleminderit për ftesën që bashkëbisedojmë për një temë shumë ndihshme në shoqërinë e Maqedonisë. Zotri Luma, fillimisht ju përgëzoj e faleminderoj që jeni vetmi që pranohet ftesën dhe keni guxim për të biseduar për çështjen e lustrimit në vend, por nuk mundem pa ju pyetur pse ftesa të tilla për të folur në këtë temë vështirë pranohen. Po është një temë e ndihshme e cila është përcjellë me kontroverzë dhe një kohë gjatë në opinionin e Maqedonisë për shkak të ndjeshmërisë së këtij procesi, i cili është traumatik edhe për Maqedoninë, po edhe në vendet e ish blokut socialist të Evropës. Dhe me siguri kjo shkakon ngarkesë edhe personale, po edhe ngarkesë shoqërore. Ashtu si është përcjell prej fillimit deri në fund, po mendoj që ja vlen të bisedojmë dhe të diskutohen këto probleme të cilët në atë mënyrë të cilët janë hapur në opinion, apo atë sa di unë që të mund t'i flasim këto probleme. Po mbi gjitha, është e tekalueshme mbi gjithçka. Mund ta bisedojmë. Më tregoni pse sërish aktualizohet çështja e lustrimit në vend? Po nuk di, është e pakuptim. Edhe mund duket e pakuptim, po ndoshta është edhe kjo tash është fushata parazgjedhore, fushata zgjedhore. A mendoni se propozim ligjin e ri për shfuqizimin e ligjit për lustrim është për të fituar poene politike para shpërbërjes së kuvendit apo nevojë vërtet? Po, ndoshta, unë nuk jam kompetent të flas që agendat partijake të partive politike, se çka synojnë me këtë, po mbi gjitha, ky ligj, nëse e kanë pas serios, ka mund të abrogohet, të anulohet shumë më herët, apo të lehet pas zgjedhjeve parlamentare. Më thënë, tash edhe kohë realisht nuk ka që ky ligj të anulohet, mirë po mbi gjitha, ma merë menja mu që është në vazhdën e një fushatës, me siguri eminencët e ndryshme të cilët janë përfshirë apo janë të lidhë shmëri me persona të cilët i ka ataku ki ligj i lustrimit, lobojnë në për struktura partijake të ndryshme që të anullohet ki ligj, se logik tjetër nuk besoj se mund të ketë. Zotri Luma, si është e mundur në një shtetë si joni, një qeveri njëherë të mbështes ligjin për lustrim, të formoj komisione, të përzgjedhantar, antarët të bënë për shqyrtimin e dokumentacioneve të nevojshme, të bënë lustrimin e tjetra të dëshiroj të shfuqizoj të njëjtën. Ku qëndron problemi si pas jusht, ose në fakt, kush po frikson nga çështja e lustrimit në vend? Shtetet dhe cilët kanë dalu prej bollkut post-komunist, kanë aprovu ligje të cilët në drejtimin e lustrimit apo verifikimit të figurave dhe të proceseve shoqërore të komunizmit, këtë ka bën Polonia, ka bën Çekia, Bullgaria, Shqipëria, edhe Maqedonia, Shqipëria më vonë. Unë nuk kam dëgjuar ndonjë shtet të anuloj këtë ligj. Më thënë, kjo do të jetë rasti i parë i shteteve postkomuniste, të cilët një ligj i sjell dhe do të shpallet një ligj i pavlefshëm. Më thënë, kjo është diçka e pakuptimt. Po politika mund të prodhojë gjithçka, nuk është e çuditshme të prodhojë në gjë të tillë. Po unë nuk besoj se do të ketë gatishmëri me siguri, ndoshta unë nuk i di pyetjet tuaja të cilët ju do t'i bëni. Po unë nuk besoj se do të kenë guxim që apo numra të mjaftueshëm për të anuluar këtë ligj. Ligji kur është sjell me konsenzus partijak të partive relevante të cilët kanë qenë në kuvendin e Republikës së Maqedonisë. Do të thonë flas për pozitën dhe opozitën të blokut maqedonas dhe pozitën dhe opozitën të blokut shqiptar. Dhe ki konsenzus i sjelljes ligjit kanë qenë parafërsisht njerëzit njëjtë, do të thonë sugjerimi njëjtë, drejtimi njëjtë i sjelljes ligjit. Edhe është sjellë me 2/3 e votave.
Edhe zgjedhja antarëve të Komisionit për Lustrimin është bërë me 2/3 e votove. Tash unë nuk di se si do të arrinë një marrëveshje, një koalicion thojza të partive politike për të anuluar këtë ligj. Nuk di a do të ketë gatishmëri dhe ne ndëgjojmë fjalë të ndryshme të personave të eksponuar, ndëgjova edhe prononcimin e disa zyrtarëve të Bashkimit Demokratik për Integrim. Dhe unë nuk besoj që partia e cila është në qeveri Bashkimi Demokratik për Integrim do të mund të ketë guximin e tillë të anulojë një ligj të cilën vetë ka votuar. Në seancën e fundit as nuk ishin prezente të gjithë anëtarët e Komisionit për Sistem Politik. Unë flas për logjikën politike. Unë nuk flas për hiret dhe për konceptet e atyre, drejtimin e tyre. Logjika politike flet kështu. Dhe ato mund të anulojnë ligjin që ne s'kemi, ato kanë shumicën me siguri, nëse arrinë shumicën të bëjnë. Mirë po ki do tjetë një përjashtimi i çuditshëm, i veçantë, një ligj i cili ka funksionuar vite me radhë, një ligj të cilët është zgjedhur me konsenzus partive dhe në mënyrë taksative ka përcaktuar ligji se çka duhet të përmbajë Komisioni për Lustrimi ose Verifikimi i Fakteve, tash anulohet, kinse nuk ka ekzistuar ky ligj. Nuk do të prodhoj asnjë reperkusion juridik. Do të jetë precedent juridik. Ma merë menjë. I tillë do të jetë. Mirë po, politika mund të prodhoj gjonat të çuditshme dhe të pa imaginushme. Unë këtu duhet të informoj publikun se për këtë temë tentova, por nuk e arrita dot të caktoj bashkë bisedues nga Ministria e Drejtësisë për të biseduar në lidhje me propozim ligjin e tyre në fakt për shfuqizimin e ligjit për lustrim. Edhe pse paraprakisht pranuan në fund të refuzuan ftesën për pjesëmarrjen në këtë intervistë. Zotëri Luma, çfarë mendimi keni nga ju erdhi kjo ide për faqësuesve të Ministrisë së Drejtësisë për të shfuqizuar këtë ligj? Thonë që i procesi lustrimit është proces traumatik në shoqërisë. Nuk është ky vetëm i Maqedonisë. Me siguri shikuesit apo të cilët e përcjellin opinionet apo rrethanat politike në shtete e kemi në Shqipëri, domethënë është një bujë e madhe e këtij ligji. Ashtu ka ndodhur në Maqedoni me figura të cilët kanë qenë eminente, me figura të cilët kanë qenë bartës të rëndësishëm të proceseve shoqërore politike në dy viteve 60, 70, 80, apo edhe 90. Dhe ato persona të cilët me siguri kanë ndikime të ndryshme në parti politike, dhe me siguri kjo është drejtimi dhe rruga ka ato të jam bajnë, apo shikojnë se ta anulojnë këtë ligjë. Nuk ka logik tjetër shoqërore që për krahasim prej shteteve tjera, kjo është një ligjë, është mesatarisht në ligjë butë. Nuk është se ka ligje shumë më tash për të shteteve postkomuniste. E kam fjalën, cili është arsyetimi sipas ju që mund ta kenë ata në lidhje me procesin e lustrimit që realizohet ju si antar të komisionit? Në bazë të informatave të cilat qarkullojnë në shtyp, me siguri flitet apo është komentuar për ndikime politike dhe partijake për lustrim të personave të caktuar, të cilët unë mendoj që nuk e vlen diskutohet. Me siguri ky është argument i tyre, i cili shpërndahet në opinion, po dokumentet janë, dosjet janë, proceset janë, të cilët kanë ndodhur prej 45-shën deri në 2000 diçka vitet. Njerëzit kanë qenë nëpër burge, njerëzit kanë pas reperkusione të ndryshme, të jashtëzakonshme, personale, familjare, të jetës, karrierës, shëndetit, torturave, të burgosjes, të emigrimit. Çka bëjmë me ato persona? A dyshon propozuesi këtij ligji në punën e antarëve të Komisionit për Verifikimin e Fakteve? Nuk mendoj që duhet të jetë udhëheqës procesi i dyshimit. Problemi është dokumentacioni valid i arkiveve. Dyshimi është mund të largohet me instrumente i tjera juridike, dyqe e tjere tjere. Nëse ato janë shkel drejtat e tyre, po nuk është i mjaftueshëm kjo argument i dyshimit. A mendoni se keni gabuar diku në lidhje me personat e lustruar, mos vallë keni prekur në sedrën e dikujt? Unë nuk jam advokat i Komisionit për Lustrim dhe nuk mbroj asnjë kolegë, unë mbroj vetën tim. Dhe unë kam votu dhe kam marrë vendim
në bazë të dokumenteve të cilët janë marrë prej arkivit të Republikës së Maqedonisë. Sa lëndë problematike patat në shqyrtim? Nuk kam qenë periudhën e dytë, në me thëmë periudhën e parë, nuk kam qenë antar i komisionit, në periudhën e dytë ligji kur u patë pësuen ndryshime, dhe nuk kemi pas landat, çdo landi ka problematikat e veta dhe specifikat e veta, mirë po nuk ka pas në një telashe më rendë në komision, në përbërën e komisionit, që edhe pse çdo lustrim, çdo shpallje një x personi cili bashkëpunëtor, ka hasë në opinionet të ndryshme në mediume apo në shoqëri, mirë pa i nuk është problemi komisionit, është problemi perceptimit të njerëzive për këtë vendimet të cilët i ka sjellë komisioni për lustrim. Sinqerisht, zotëri Luma, a kishit presionet nga dikush për disa persona të themi, ose gjatë shërtimit të dokumentacioneve të disa personave? Absolutisht kjo nuk qëndron dhe absolutisht mua askush nuk më ka sugjeru apo të marim vendime kështu apo ashtu për një individ. Me kolegët, asnjëherë ne nuk kemi bisedu që të mund, më thënë, të atakojmë një person apo një dosje, po ka qenë një proces i cili është shumë normal dhe shumë korekt, dhe çdo person i cili ka pas një dosje, se ne kemi pas dosje të ndryshme se cilit i punojit, dhe ne kemi shpalos për antarëve të komisionit, i kemi dhanë argumentet dhe i kemi dhanë dokumentet e qasje dhe kolegët tjera të shofin, kolegët tjerë të shofin që të mund të vendosin në bastë dokumenteve valide. Ne ato dokumente, i lutna, ne nuk i kena pru për shpije, ja si kena blenë bitë pazar. Ato dokumentacionet ne ka dhanë arkivi i shtetit Republikës Maqedonisë. Ato dokumentacionet janë shtetërore, nuk janë private. Dhe ne s'kemi mund të intervenim në korrigjime, në përmisime, në shtesa, në nxjerrje të tjera, ashtu si janë marrë, ashtu janë dorëzuar. A kishit qasje në arkivat e shërbimeve sekrete të Beogradit ta kërkua ta morët dokumente zyrtare nga Serbia në lidhje me këto? Po jo, kjo është temë e cilë mund të diskutojmë me orë të tërë. Sa e momentun e kishit tentime për me... Ashtu, dikush në akuzon që ka qenë proces i lustrimit i dështuar në aspekt kvantitativ dhe kvalitativ. Dikush e atakon Komisionin për lustrim për tendencë ndryshme, në thënë atë aspektin të cilët ju e shtroni këtë pytjen. Shërbimi i sekret apo arkivi i Republikës Jugoslavisë nuk i ka dorëzu dosjet në Komisionin për lustrim për Maqedonisë. Dhe me siguri ati janë figurat të mdhej, aso peshqë të mdhej, të cilët ne s'kemi pas qasje të ato. Se është e nda shërbimin, dhe më thënë, i sigurimit shtetërore, republikan dhe federativ. Siguri ka pas edhe persona prej Maqedonisë të cilët kanë qenë nivel federativ. Ne s'kemi pas qasje, po ne kemi pas qasje vetëm në arkivin e Republikës e Maqedonisë. Po edhe ati qasja ka qenë në atë mënyrë që ne kemi kërku një x persona, apo kemi marë dosje, po shpesherë kemi marë përgjigje të cilët nuk ka dosje, nuk ekziston dosje, etj. Ku janë ato dosjet, a janë Zhduka, janë në Beograd apo dikun tjetër, ne s'kemi pas dhana për ato dosjet, a me siguri janë të tilë. Plus, numri i dosjeve në arkivin e Republikës Maqedonisë është shumë i madhë, dhe fizikisht dhe teknikisht ka qene pa mund shumë që ato të mund gjithë kontrolohen, apo ne të kemi qasje direkte individuale të hymna për ato në arkivin edhe të zgjedhin dosjet të cilët janë me radhë. Më thënë është proces i cili është edhe i lodhshëm, edhe problematik dhe i kyçur se Maqedonia shkëputët prej Jugoslavijës, dosje ka pas federative, dosje republikane, po dosje kanë mund të tash në mënyrë hipotetike, e them, kanë mund të zhdukën dosje, të asgjësohen, të eliminohen, të mshefen, etj. Cilët ne nuk kemi qasjen këta të dhanë, nuk kemi pasur qasjen këta të dhanë. A e shikni këtë ligj për shfuqizim të ligjit për lustrim si kërcenim indirekt ndaj punës antarëve? Thashë që neve na ka zgjedhë Kuvendi i Republikës Maqedonisë me 2/3 e votën. Më thënë, na ka zgjedhë partitë politike të cilët janë prezent. Partitë politike, ashtu si e kanë mund të abrogojnë, mund të anullojnë këtë ligjin. Mirë po faji nuk është i Komisionit për lustrim, është i politikës. Një politikë e cilë e ka prodhu një ligjë që të mundë tërheqet një paralele, një vij me sistemit socialist dhe komunist dhe demokracijës dhe të anullojsh këtë ligjin, më thënë mund duket e pakuptim. Unë e përsëris që
Politika gjithçka mund bëj. Mund të prodhoj të androjë ti kujtohet nesër politikës të deputetëve të androjnë emrat ditëve të javës, mund të hanën, mund të quajnë domatet, martën mund të quajnë patate, mërkurën mund të quajnë kastravec. Politika mund të bëjë, mund të androjë emrin muajve. Po mund ma merë me një plap prape thas logikën edhe politike edhe njerëzore që nuk do të ketë gatishmëri një konsenzuale të anulimit ligjit. Tani duhet ju pyes ose ta formuloj pak më ndryshe zotëri Luma pyetjen. A e shikni këtë propozim ligj për shfuqizim si amnesti të spionave, siç akuzon VMRO-DPMNE apo si përmirësim i gabimeve nga e kaluara, siç pretendon LSD-MAJA? Ju e shtroni pyetjen në mënyrë telegrafike, mirë po përgjigja nuk mund të jetë e tillë. Komisioni për lustrim nuk i ka prodhu bashkëpunëtorët, i ka prodhu sistemi. Ai sistemi prej 25-shën i ka prodhu. Ato urdhënësit e shkeljeve drejtave të njerëzit, lirisë, demokracisë, organizimit politik, bindjeve, prirjeve tjere, nacionale, fetare, tjere, tjere, nuk i ka prodhu Komisioni për lustrim. Nëse fshihet gjithë kjo punë e Komisionit për lustrim, fshihet gjithë ajo periudha 25 vjeçare, 50 vjeçare e veprimit një partijak në Maqedoni. Nëse fshihet ki ligj, nëse anulohet, atëherë do të thonë nuk ka ekzistu Mehmet Riza Gega, Rafi Halili, Rahim Neziri. Ta kenë ma mënyrë ma qartë shikusit. Adem Demaci nuk i ka burgos për shkak dhunës, i kanë burgos për bashkëpunëtorët, për shkak veprimeve të tij politike. E gjithë ato njerëzit të cilët kanë dhënë urdhër, janë njerëz të cilët nuk i ka prodhu Komisioni për lustrim, dokumentacionet dhe shteti. Ngolio Toki është prodhimi politikës, nuk është i Komisionit për lustrim. Idrizova nuk është prodhimi i Komisionit për lustrim, është prodhimi politikës. A mund të kemi lustrim, por të mos ketë personat e lustruar shpytja? Ska kuptim kjo. Nuk ka kuptim. Është të pa kuptim, të pa lënë, të pa qenë. Ne nuk kemi e personalizoj shumë. Antarët e Komisionit për lustrim nuk i kanë prunë ligjen për lustrim. Dhe kjo ka qenë tendensi një farë mënyre e veprimit të shteteve postkomuniste. Dhe ne nuk i kemi hartu ligjen për lustrim. Dhe këtë ligj e ka hartu Ministria e Drejtësisë, Qeveria, e ka dorëzu në Parlament, ka pasë amandmande, korrigjime, etjere, etjere. Dhe këtë e ka bë shteti, partitë politike dhe kuventi. Në këtë rast është ma i vogël veprimi i komisionerve apo i antarve për Komisionit për lustrim. Sa persona kanë kaluar procesin e lustrimit dhe sa të tjerët u shpallën të themi si, ose janë të lustruar të themi? Numri sa është? Afër 200 janë. Të lustruar? Të lustruar. Prej atyre personat të gjallë dhe personat të vdekur, më thënë bashkërisht. Ka pas dosje jo të plota, ka pas dosje jo të mjaftushme për të lustru personat të ndryshëm. Po, flasim të gjithë ato të bartësit e funksioneve publike. Flasim për ato i ligji i ka ataku. Sa bashkëpunëtor, informator të ndryshëm ka pas, ato janë me mija shumë janë, të cilët nuk i përfshin ligji për lustrim, pasi nuk kanë qenë bartës të funksioneve publike. Për shembull, një bashkëpunëtor i një fshatit, apo i një shkollës, e tjere tjere, një arsimtar, një punëtor, një zanatëshi, ato nuk i ka përfshin ligji për lustrim. Më thënë, të ishtin përfshinja, dhe të ishtin numëri enorm. Sa lëndë kam betur si të pa përfunduara përshka këtë ndërprerje se punës komisionit për verifikimin e faktove? Nuk mund të flasë me shifra, nuk i kam ndjeni këtë, pa e di se janë shumë, me mija jo. Propozim ligjin ndodhet në Komisionin për Sistem Politike përmendëm edhe për pak më parë. Dhe me thonë, VMRO të PMNE paralajmëron se do të blokojë këtë ligjë duke dorëzuar shumë amandamente, ndërsa LSD-MAJA pretendon ose mendon se do të kalojë të njëjtën. Qëfar mendimi keni në lidhja mund të miratohet këj propozim ligjë derin para shpërbërjes e kuvendit?
Po, i kom dëgju unë këto opinionet e tyre, partive politike dhe tendencat e tyre. Ekziston krahët antagonistët të cilët kur e prun ligjin ishin bashkë. Tash kur dul puna ashtu si dul me persona të ndryshëm, kinse ky ligji nuk bën. Unë dua të tregoj një anekdot. Në Bullgarinë komuniste, polici i trafikut e ndal një person, një vozitë, se ka një shkelje trafikut komunikacionit dhe pasi e ndal, edhe pas ka pas një teknik, atyre kanë hap një vrim në atë lejen e vozitjes. Kur e vren polici që është vajza e Todor Shivkovit, edhe i thot, ti e vajza e Todor Shivkovit, po thot, tazi dupka, ne e dupka. Kjo vrim nuk është vrim, të arsyetohet të lajvet vetën. Pa e ka bat, komisionit bashkëpunëtorët kanë dalë, reperkusionet e ndryshme, individuale, shtetërore, tjere, a deshti mendojnë partitë politike kërë kanë silë ligjë. Dhe nuk mund komisioni për lustrim të luje balet. Është i përcaktuar që të verifikojë dosjet e personave bartës publik të cilët kanë bënë shkelje gjatë ushtrimit të punës dhe veprimtarisë të vete shoqërore 45 vjetë. Rikthena pyetjes tuaj konkret. Unë besoj që nuk do të ketë gatishmëri të konsenzusit politik dhe partijak gjithë partive të anulohet ki ligj ilustrimit. Mund tjetë e pranushme në fushat zgjedhore, para zgjedhore, LSDM-ja, apo dikush tjetër, vëmëroja të regoj opinionin e verë, mirë po LSDM-ja, po ligjet të cilët janë siel me konsenzus partijak dhe politik, njëkosisht me konsenzus dhe partijak duhet të anulohet. Këto momente, veçanërisht, duhet të apotensoj. Bashkimi Demokratik për Integrim. Unë nuk jam advokat i asnjë partije politike. Në këtë situatë të aktualizimit, derisa trumbetohet për ishtë burgosurit politik, për të persekutuarit, për të dënuarit, për të vrarë, për të torturuarit, etjere, me sa mend do t'ingren gishtat dhe t'avandoj, ta votojnë këtë ligjin dhe thunë që nuk ka pas bashkëpunëtore e lamë këtë punë, nuk ka pas burgosur politik, nuk ka pas persekutum, nuk ka pas askus që cilët ka përjetu 100 fia djatë kësaj periudës. Hipotetikisht nëse miratohet këtë ligj, ose a e shifni se këtë propozim ligj i Ministrisë e Drejtësisë hapë rrugët për dëmshpërblim të mundshëm të personave të ilustruar? Po mundët si jo. Mundet gjithçka mund të ndodhë, me thënë politika mund të prodhojë gjithçka. Po shtrohet çështja e palës tjetër, opinionit tjetër. A janë të rehabilituar dhe të kompenzuar ishtë të burgosërit politik në Maqedoni? Së është me rëndësi përkatësi etnike tyre, se ka pas Maqedon, Turk, Shqiptar, etjere. Ku është kjo kategori e tillë njerëzve? Ju e dini se Shqipëria ka prunë ligj për kompenzimin e ishtë burgosërve politik të internuare, etjere. Madje dhe palja Maqedonës e të përndjekurve, familjarët e përndjekurve Maqedonës në vitin 2002, nëse nuk ka bëju që dëmtuan, nësa palja Shqiptare jos. Po, flasim për konfliktin armatosur. Nuk flasim për ato të burgosërve gjatë periudës komunismit. Unë flasë Shqipëri e bëj këtë krahasimin të cilët kanë qenë burgosur politik. Dhe Komisioni për Lustrim prap, a bëj me dije edhe opinionit dhe shikuzve, Komisioni për Lustrim nuk i ka sjell ligjin dhe ka punu konform ligjit sjellët nga Kuvendi i Republikës Maqedonisë. Dhe në ato është e para pa në atë ligjë që individet, personat të cilët mendon që nuk i kanë realizua, apo ka pas tendens të ndryshme, apo janë shkel drejtët, në pas qelës të cilët ka qenë gjukata administrative shkallës parë dhe shkallës dytë. Dhe ato kanë mund t'i kërkojnë procedurë të regu në për këto gjukata, të cilët shpesherë kanë ndodhë rast për arsye të ndryshme, gjukata administrative në e kanë këthy në landët, me vërejtjet e tyre, etjere. Dhe ki trendi është tash i fundit, është gjukata e Strasburgut, me siguri. Nuk di e keni këtë pytje, a? Vazhdoni.
më thënë, gjykate e Strasburgut. Dhe gjykate e Strasburgut ka prunë disa vendime në favor të personave të lustruar, mirë po, jo për arsye substanciale të cilët ato nuk kanë qenë bashkëpunëtor, po për shkak të natyrës procedurale. E kene qartë kjo shkëm. Esenca është, le del njëni për tyre, e cili ka qenë ilustruar, dhe ka fitu një proces gjyqësor në gjykatën e Strasburg, si nuk përjashtohet Komisioni Ilustrimit, nuk ka instrumente, përjashtohet individit i kërkoj drejtat e vetë në gjykatët të regullta dhe në gjykatët ndërkombëtare. Dhe të nëzirë një dokument që ku e thëtë gjykatë e Strasburg, zi kjo person janë shkel drejtat e tyre që nuk ka qenë bashkëpunëtor. Gjithë janë për arsye procedurale, apo nuk ka pas qasje në mbrojtjen e tij, pasi gjykata administrative punon në bazë të dokumentacioneve, nuk është palë si gjykata themelore, gjykata apeli, gjykata supreme, etj. Zotëri Numa, çfarë do të bëhet me njerëzit ose familjet shqiptare të shpionuara ndër vite nga ish sistemit komunist që normalisht kanë përjetuar në lëkurën e tyre për ndjekjen në shkëlimin nga shoqëria. E kam pyetjen, a duhet të ketë dëmsh problemet për këta njerëz siç patën siç u gjithëmtuan familjarët e përndjekurve Maqedonisë në vitin 2002. Shtetet e zhvilluara, shtetet me zhvillim plus politik dhe shoqëror bëjnë veprime të tilla. Njëherë para punë mendoj që është më e lehtë është deshta, po do të sjellet një rezolutë në Kuvendin e Republikës Maqedonisë, ku gjykohen të gjithë vetrim vendimet arbitrare të atij sistemit ndaj drejtave, lirive të organizimit politik, krimit të shoqatave, individëve, organizatave të ndryshme, dhe më të tjetë të sjellet ligj për zhdëmtimin e atyre. Po unë besoj se në këtë proces i cili është kompliku, politikisht është kompliku, se në aspektin tjetër real dhe logik nuk duhet tjetë i komplikum, zbesoj se do të ketë gatishmëri dhe fundit ato njerës janë të cilët janë dvuajtun në atë 25-50 vjetë sistemi, fatkecisht edhe tash janë të shkelur. Dhe paramendoni, personi cili ka qenë bashkëpunëtor, apo urdhë dhënës për burgosin një individit për shkak bindjeve të tia politike, nacionale, fetare, tjere, tjere, kanë dejtë në burg, tashaj qeshen më atë të burgosrin. Dhe prap shteti e merë mbrojtje atë urdhë dhënësin e shkeljeve drejtave të ti, atë janë ashkallon. Më thëmë, kjo është një logikë shumë është perverze, nuk është normali. Zrilumu në ka që pytja pate për këtë intervjist, nëse keni diçka për të shtuare që nuk e kam pytër urdhërani? Maqedonia ka shumë probleme, thënë, sidomos në shtetit të cilët janë binacionale. Maqedonia me përbërje në shtetit nacionale të cilët janë me Shqipën e Shqipëria, si është në këtë procesin e lustrimit, apo Çekia, apo Polonia, ku janë shtetit kushtimisht homogjene, partijake, homogjene nacionale. Maqedonia ka problemet të cilët hapje i procesit lustrimit shkakton trauma në korpusin vetë Maqedon, po edhe në korpusin Maqedon-Shqiptar. Se Shqiptarët tu kanë qenë, kanë pas handicap të cilët edhe prej Shqiptarëve të cilët kanë qenë, po edhe prej sistemit komunist. Dhe të në dy aspekte të cilët i ka rëndu situatën, më flasë në perceptimin tim. Po mendoj që një punë e cilë është i ba si simbolik më tepër e këti procesit lustrimit, duhet në ngellë që Maqedonia ka ba hapa, atë sa ka mund të tjetë valid kjo, dhe anulimi i këti ligji do tjetë jashtëzakonisht kontraproduktiv dhe i dëmshëm për proceset shoqërore më të tjeshme, dhe unë mendoj që duhet të ulen partitë politike dhe një gjë të cilët e kanë sjellë një ligj me konsensus të gjërë, nëse kanë nga dishmëri, ta sjellin anulimin e ligjit në rregull, nëse jo, ne do të ngelnë se cilin ato taboret tona, me opinionet tona, dhe Komisioni për lustrimit është më pak fajtor në gjithë këtë ndeshje politike të cilët bëhet Maqedoni. Kam nevoj të përmendje dhe këtë me mija bashkëpunëtorë kanë ngelë të pasbuluar.
me 200 bashkëpunëtorë parafërsisht, shikoni çfarë zhurme, po kishte qenë i ekipum, dhe çdo person i komisionit për lustrim kishte pas personel teknik ka 10, ka 15, ka 5, që të mund teknikisht të ushqejnë dhe të bëjnë, më thonë do të ishë një dramë e madhe, mrenda në shoqërinë. Edhe shumë njerëz të cilët kanë ndejtë me burge, me vitet tana, pa ardhmëri, me familje të pashkollu, me mbijetesë ekonomike të rënduar, dhe ato personat janë humbësit e vërtet, dhe ato personat janë ma problematik në këtë shëtëri, nuk është e bashkëpunëtori. Një bashkëpunëtor, një prokuror, apo një gjykatës si është lustru, është pak në krahasim me sa njerëz kanë qenë në burgjet e Idrizovës, në burgjet e Goliotokit, dhe a deshtë shkojnë familje tëra me mija njerëz të ikin të shpërngulë në mërgim për shkak politikës, sjelljes, apo në Turqi. Faleminderit për ftesën të cilët ju ma batët. Faleminderit që ishit. Kemi shumë të bisedojmë, po siguri personat të cilët janë kompetent, të cilët shkencëtarë të ndryshëm, do të hapin këtë temë dhe do të punojnë në mënyrë më shkencore, ta shohin këtë proces se si do të përfundoj. Faleminderit. Faleminderit edhe juve. Të nderuar televizionistë, ne këtu e përmbyllim intervistën për këtë javë. Normalisht mbetemi të hapur për të biseduar në këtë temë edhe me bashkëbisedues të tjerë kompetent. Faleminderit që na ndoqët dhe shihemi pas dy javë.